Mbajnë veshur kostumin anti-Covid, por nuk janë mjekë. Gardianë burgut armatosur mbërritën mëngjesin e të premtes në spitalin infektiv, ku po trajtohen pacientë me koronavirus për të sjellë një të dënuar. Bëhet fjalë për një grua e cila sipas burimeve për ABC News po trajtohej në spitalin e burgut, por ka pasur nevojë për ndihmë të specializuar mjekësore. ABC News ka mësuar se rituali i njëjtë është përsëritur edhe një ditë më parë, pasi kjo e dënuar ka shfaqur probleme shëndetësore. 17 të dënuar në burgjet e vendit than burime për ABC News. Aktualisht janë të infektuar me koronavirus. 6 të dënuar me koronavirus po trajtohen këtu në spitalin e burgut në Tiranë. Ata vuajnë dhe nga probleme të tjera shëndetësore, prandaj është pare nevojshme ndihma në spital. Nëse shëndeti ndonjë prej të dënuarve përkeqësohet, ai transferohet në një prej spitaleve COVID në vend. Pak ditë më parë, një i dënuar në burgun e Drenovës me koronavirus dhe sëmundje të tjera u dërgua në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë, por pavarësisht trajtimit mjekësor, nuk arriti të mbijetoj komplikacioneve të shkaktuara nga COVID-19.